duhet thënë që kjo ishte ndeshja e parë shumë e fortë e kombëtarëve shqiptarë, pas asaj që luajnë në Bononi dhe që humbën me rezultatin 1-0. Ndërkohë që dy ndeshjet e tjera, ndaj Moldavisë dhe ishme dhe Faroe, pavarësisht fitore dhe ishin ndeshje relativisht më të lehta, pa dashur të japim vlerën fitore të skuadrës sonë. Nga e dhe shqisur për e thëdhe ishte nësë do të kishin vazhdimësin dhe mentalitetin e duhur pikrish për të luajtur ashtu si që duhet nga në taktike si skuadrë. Mendoj se në të aspekt skuadra ju përgjith për shkimeve, mori rezultatin me merit, ndonë se nëse shkojmë statistika, duhet temi që skuadra e Çekisë pati shumë më të epër tentativë në kort, 14 luajtje drejt kortës, ndaj vetëm një skuadrë sa, një kuadrat që shumë në golin, por në atë që pa më pushën e lojës, në pa më që e kiti kacin si, që skuadra është ndërtuar mirë në lojën mbrojtëse në sfush, por ndoshta është problemi i besimit tek sulmi, pra mbështetja e duhur tek sulmuesit, do ne duhet pak më tepër besim, por duke pasur parasysh kush është Çekia, skuadra e cilat i kur edhe si Republika Çeke, edhe si Çekoslovaki, ka qenë nën kampionë e Evropës, kampionë e Evropës, nën kampionë e Evropës, pa flasim për një emër të madh të futbollit evropian, duhet vlerësuar barazimi, as më tepër të arrit jashtë kushe dhe u arrit pas dy fitoreve, me që e vendos ekipin tokë, pretendime serioze për të shkuar në finalen e kampionatit evropian, sepse janë dy skuadrat e para që shkojnë atje.